So ready, Billy Barbie. Baby. Baby. Pensi unii mi bune grupe. Apo jo, Ken, një jemi kukula, sum të dasura për fëmijët. Edhe me cënë se filmi Barbie ishte filmi i vitit, një nga ka përzidhur atë pazar televizion, të jemi i mazi i Keni me Barbie. Që filmi, Kemi? Kemi, dërim si ste tu jeni? Apo më mërzit kështë. Ken, po jo pra e ke gabim. Ne jemi kukulla dhe jemi këtu për të dhe një mesaj sum të rëndësishëm për njerëzit. Sepse ne ndajmë jetën reale nga ajo e kukullave. Dhe unë i them të gjithë njerëzve që jetoni dhe dasuroni jetën reale. Sepse ajo është me bukur se e kukullave. Që fëntimi, kjo është bëtik e shnetimi. Rije, baby, për këtë të lani, në leta shirëm të botin e kukullave të kurnaqemi për zëtim. Që që atje për jeshtë në bën njërëzit, më kitë se kukullë, e! O, Kenë, sa më pëlqen, jetë sun me Vision Plus. Ja, ja, me si nga të, jemi në altë të televizion në Vision Plus. Hajde, hajde se të tregoj botën e Barbieve. E? Po, Barbie Land. Që thëmë, për land e kush është? Është bota kukullave, Ken. O, herëve, e, sa qefë të kurnaqemi, se këtë nuk i thonë një fjale. Nëse di të fluturosh, më se lodhë vetën këtë duke e cërë. Përshëndetje, përshëndetje. Ju jeni? Goni, goni Po, goni, goni. Më përqen së. Ajo është Inger. Unë jam Inger. Jo, unë jam Barbie dhe jam shumë e bukur. Dhe si ka, jam shumë e bukur. Unë jam Keni dhe jam shumë e bukur. Dhe unë jam shumë e bukur. Akord, shumë të bukur jeni po. Tu jemi në Alpazar. E? Në Alpazar. Alpazar. Jo, jemi ne, edhe ne kemi ardhur për Alpazar. Alpazarin, po jemi ne të dy për Alpazarin. Rëtullohu ti një herë që ndoshta. Rëtullohu, rëtullohu. Urdhëra. Për ti nuk e transformove, për ti rëtullohu ti. Po e dhonë. E, për ju nuk e transformove, që të bëjmë? Po nuk transformove, në ta jemi, ajo është njëngër, unë jam Goni. Dhe, qëfar do ndodhi do thuar? Do ikni ju dhe do të vazhdojmë ne. Shikë, një minutë që ne jemi trendi dhe kjo ngjyrë është në modë tani. O, po të dëmë shumë edhe ne, plot trendi, jemi me këtë ngjyrë tona në modë, pas e spektakli nuk është vënd për lodra, për kukulla. Nuk është Alpazari, nuk është Alpazari kukullave. është për të rriturit. Ju dollët, ja shumë bukur me këtë ngjyrat, Barbie dhe Kent, atë, shumë bukur. E, po ta ki gjithë të bukuri për para këtu, edhe ta gjithë nga dera kësu nuk e kuptoj. Barbie, me si mërzit zemër, me si mërzit. Shia është qështje mëshë, adi i kini. Ken, i kanë ti. Shiko, nuk do doja kur t'isha i Kenë si ty. Ose i shëntua, si ka mundësi, e? Më në fond, më në fond. Atëherë, mirë mbroma. Mirë mbroma, miqë. Mirë mbroma, dashur miqë, ja ku i takojmë një sërisht në shtëpin tonë, në teatrin tuaj të humorit në Alpazar. Goni mirë mbrova. Po, përshëndetje. Po, normal e malli na ka marrë të gjithëve. Prandaj dhe konga. O, po, malli që më ka marrë dhe moj. Si ishte vera për të gëmë? Bum. Bum, e? Bum. Vera ishte një bum i madhë. Bum turistik.
Bum i shpiragut, jemi në tetor, deri në fund tetorit, dëgjosh se këta. Bum në politik, bum në drejtësi, bum, bum, bum. Wow, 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 sa bume. Po, pa edhe fi, shumë bume bërë, nuk le shtetë pa bretur pa shëtiturit. Ka par, mirë, mirë, kaloj, vere bukur. Mirë, shumë vere bukur dhe kemi filluar në një sezon me më shumë motiv. Shumë motiv, sigurisht. Kuela. Kë? E kemi dhe në maj. Maj e kemi dhe. Jo. Në maj, mbyllëm sezonin. Po. Kuelam si muabet, më thënë. O, mirë, aty kuelam do të vazhdojmë sonte. Po, pra, aty kuelam do vazhdojmë përsëri me humorin sonte. Ashtë, po, me të vërtet me humorin. Dhe ku ka më bukur se sa të ofrosh të qeshurën tek publiku në çdo të shtunë? Është një marrëdhënie e drejt për drejt. Sepse e qeshura mban të keqen largë. Sa, që të qërën e mban të keqen largë. Që të Sikur, s'kemi fes më të lënë bacë. Kush do këtë ditindjen? Jona! Ua! Jona, gëzuar dhe një qindë. Falim deri dhe ti, dhe ti, dhe një qindë. Po, pëse, se kam sot ditindjen. Si jeni. Mirë. E di shka kam u këto. Që e në këta? Kam sa të lënë bacë. Të lënë bacë. I frynë apo i thithë? I thithë. I thithë. O, Jona. To të lënë bacët janë me azotë. Edhe? Po të athith është këta, të delë për para panda. Panda? Panda. Ama, ja. Të betonë të delë për para panda, po të të. Seriozisht e ke? Më ka dalë mojnë, të sa të herë. Që e thua? Jepja ingerit në filim. Ja, si të ogoni. Ogoni, po jo, mëse kemi spektakl para ogoni. Kjo shme e mira, se kam provu vetë. Ua, e po më duhet goni për spektaklin, moj, ogoni. Dhe ta provoj njerë, ose kam para pandën. Po provoj. Panda! Të thash! I thash! Panda! Panda! Mos panda! Atje! Wow! Panda! O goni s'ka panda! Goni! Ka panda, mos i kënje! O Jona, po që amë bërë e pa? Të thash unë duhet goni për spektaklin. Ka i gjëse e regulon panda të nga provoj, provoj. Jo, si provoj unë këto që amë po... Po shikoj dhe ti! Si të shikoj dhe unë? Apo do vish? Vërte ti pini u këto? Pa tjetër, ne na ish përndar më suesi. Jo, jo, në shkoj? Po, a do vish njëra ndje nga klasa ta shikojmë qa bët? Nuk më besojt, po në fakt që ta besojt du ta shikojmë e sytemi. Okej, atëherë ja shkojmë tek në zëndësit. Do fluturoj si që ti më ke punuar ashtu, do të punoj si që ti më ke haruar ashtu, do të haruj, se di qa do të punoj, ma kanë thënë, kjo pomë pas mundit, më të puzi fare. Ejo, Jona, e di që stërgjusha e gjushit tim ka pas e mrin tim? Qa thua? Qa thua? Për zotin po, ta një... Ja, arrova, me thënë drejtën, bo, është që më bërë i kjo. Ja, arrova emi në wet, qa turpi. Panda! Apo ti? Po është panda, që po thua? Homo se pe panda të që kaloj aty! Jo, po në të e libër. Më falë po, qëne ju me të lëmbace në shkollë, kush e ka ditë lindje, se të gjithë me të lëmbace po shikoj. Po stërgjysha gjyshit tim pra, kush e ka ditë lindjen? Ua, po si arrova emin, mëse do thëja emin, në si e ka ajo, më ua. Qëti, po që po thua këshu, si vete se stërgjysh e gjyshi tëndë, kishte emrin tëndë, që i bje ta ketë Gjodi. Ue, ue, gjeti të betove, ua, o Jona, po si arrova unë, po e ka pas emrin Gjodi, stërgjysh e gjyshi tim, ua. Po që ka këtë këtë, Gjodi. Hapu të qikë se ma dreme, ma dreme pa. Gjeti ka dhe pëlqen ti mu, se ja e gjenë direkte këto. Ure, nuk që kanë të reqinë këto sot. Po që ti ma atërë me pandën, mori. Se nuk po vje profesori të filloj mësimin, që apo bëni kështu? Ue, pap, mbap, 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 Po pse i një bërë ka ishtorë ty? Ty pse ti asku qërë sytë, si kur ke salduar pa maski ke këtu? Pse i kështu ti? Pap, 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 pap,
Ura, kujtaj profesor, po nuk kemi bashkë këta e ore. Jo, kam ardhur do të bëj një lajmërim të shpejt. Nga ora 12 e tutje, 450 lek do t'jenë busha se jemi në fund të bombulës. A marrë një ato? Jo, mi jo, i kam përbeta unë. Një këmi se është 5.000 lek copa, me zjam t'i majtë mos mi marrë njëri. A ma e përta ku njerë pandën? Uj, tu që du 5.000 lek më, 10 lek është një të lumbac, dërsa ato me flamur janë 5-10 lek. Para cakosh i bleva mami du kur shkoj në stadium të shikoj kombëtaren. O, Genco, po janë ndrysha ato, këto janë tullumbace, 5.000 lek, ajde, ajde, 4.500 mund ta marrësh me mik, po unë një rujë si sytë e balit këto. Dhe ja, jo në takon pandën. A më mos ma kujto! Këndi, profesor? O, Genco, si fol, ti qo, Genco, po s'ka ardhur fare nga dyqani profesorit ti? Profesor, një minut nuk e di dyqanin, po duhet të ngrej një problematik. Ok, s'ke matematik sot, po lemra atar. Jo, jo, profesor, problematik. Nuk e di se kush po shetë sa të lumbace këtu dhe i bën dëzënsit të flasin në mënyrë të pandërgjithme. Ja, për shemull, Jona që partha më iku panda. Po ti, këta do nësoj e ti, s'ke do i lafti të nësuash. Nuk ka problem, ikën panda asaj, i vjen, se kjo 7 minutat të ndalë, edhe ikën pasaj. Ja, për shemull, ishte një zënës. Në cep të koridorit, i doli një tuf me qenë këtu, edhe i lejtë një qenë në kemë. Mirë pa i thoshtë të nuk më ka fshonin. Si ka fshonin? Në kërë duke di qka e pa vlirë? Po, për dërisa s'ka fshonin, qarë bëjmë të vrasim qenë të tani? Në lutem shumë, mos pa prisht të kënajsi. Ura, pa. Më fërë, profesor, po kjo nuk më duket normale, fare. Si, po duket normale, tashi. Dijo, mos ketë ju të lumbat se bosh të t'jap një plot, se bombula kemi, po të lumbat se s'kemi. O, profesor, më duke se... Nam një sebeb me profesor Bastriun, përëndaj. A sebeb, jo, profe? Po, një sebeb të vogër me profesor Bastriun, kemi të shi dhe ti se... Në tullu mace dytë Bastriu, i blevi djali i makinë të re. Po, një makinë të shkëllqyë është të thepë. Edhe, sa dhe në bëjmë në makinë me Bastriun, i unë bënë qelsat. A përse kështë me lakur në qelsat për Bastriun, sa... Ursa për dy orë, nga Tirana dhe Kap Sarandër. Si ka shumë? Më të përqeshëm të profesor, sepse me rrugën e re mund të shkosh edhe për dy orë në Sarandër. Po jo, moj qeshte, Bastriu s'ka djallë fare. Më fanë profesor, po e pini dhe ju, këra për të farë? Kush? Ju? Jo, bo në pi me Bastriu dhe ti tashi. Nuk e pi vetë asë njerë, vetë me Bastriu. Vetëm tashi, pa ju më kënjenë, se i dhe përshamull, jep një parat në dorë, Bastriu s'ti jep, bjap djalli, thot. Që si jo t'jalli leke për dhe mua? Më fajtë, se dhe ju profesor e pini? Gjo, di gjo genë, si tani po largohem se kam edhe vajzë dhe në gjitë, të lutem shumë. Shumë pik titje. Shumë pik pjekje. Këtë do va disë Shqipëria? Jala, për ku në rëtë samës për në e qonë atë dhe më vejun Edvin Kristaq Rama? Jala, shë është kjoj sensusisi që në kërkon të deklarojmë fenë dhe etnicitetininin? Jala, kush përja zdin fejling të havit të mëthë si nga ka zonë? Arti, pëngrejat muzikja dhe fsharëp të tekst dramatik, e ke fëtë kërën atë në fagot, e ne a ke bën aftën punës kretë. Ha, unë një nifmek, nifmek, ha. Jala, po greshia, pse nuk e bën sensusisin me etni dhe fe? Jala, pse shqiptarët musliman përbëhen grek? Je përgjo, përpësë bëne, greshia të fëtë fshesën e të këthen në atëve dëshurin tonë. E pra, edhe jugu sot është në havë të madhë dhe përvjen vërdal si dhelpra pas atyne të dashit. Shqiptar apo grek? Kjo është qështja shekspiriane jugojore. E pra të ndëruar të në mështrijës, për këtë dhe capitje të tjera me spec të kush gjeks, kam tëftuar një ekstra minator. Atë më kërësi, të mësëroni. Pra, kam tëftuar një ekstra minoritar bili të hinë në skenë më njëherë.
Γεια σου αγάπη μου, γεια σου φεθούλα μου, γλυκάρα μου. Εσύ τι κάνεις, καλά είσαι? Φαντάζα. Ούλου, ούλου, ούλου. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Έλα, πες μου. Σάω και γλυκάρα, σε στεκοπτέρι. Γλυκάρα, στο έμπολ. Έμπολ, γλυκά, γλυκάρα, γλυκά, γλυκά. Εκοπτώ. Α, εκοπτώ, βαμί. Γλυκά, πόπα, τόσο ήρατ μάι περβέτε. Ναι, δεν σου πάτε, κυρία Θεθούλα, νούκα εκοπτώ. Καφέ. Κυρία Θεθούλα, νούκα εκοπτώ. Ζοκτού. Αυτό τώρα τι το θέλεις με το κυρία Θεθέ. Αμρεύεσαι. Εσύ σκοφέν μέσα τόμιο με μου. Σε κτούς έμψα με θα έφεν δε φέλης βέτεμ σιπ. Καταλαβές ας καταλαβές. Εντάξει ρε κυρία, αλλά εγώ είμαι Έλληνας. Ούνια με Γκρέκ. Κουπτές εσά γκρέκουγετε πω παζίζω πείτε βεσί δε τόμουν. Εντάξει. Ρίγουλ. Εντάξει. Ατέρ. Σι σου εν οικουσένι δεν καβίνει. Εγώ είμαι ο Μπίλης. Το πεθαίνω ούνο για Μπίλη. Πω γιατ. Γιατ σκούρτ Μπίλη έκαμε. Δε με θα κουπτώβα Μπίλη ή Παρίτουμ. Όχι, όχι Μπίλη ή Παρίτουμ. Ο Μπίλης Τσιμαριώτης. Όχι, Τσιμαριώτης, σα το θέλω. Τσιμαριώτης, ρε κυρία, από τη Τσιμάρα. Σα για το θόνο, ντρέστε για τον αφετιέ. Έλα, μωρή κυρία, η Τσιμάρα σου λέω. Πού σα το λούλε, βιλαγέ, τη Τσιμάρα να μπρέκου το τέτοιτ. Α το κάγκα, εκουπτών. Αχα, από το φόλιο της μορδρύσης του Χιμάρα, σαν αγκατρώνεται η μάτη τους. Ναι, από τη Χιμάρα είναι η πατρίδα μου. Έστω αντδέου είμαι. Σαν για το φόλιο, σήμερα σαν για το ήταν τη Χιμάρα και καντδέου γιώτ. Έλα τώρα ρε, έλα τώρα ρε. Κουριμάρα είστε ρεπουμπλίκα, σκυπρία νουκ εξιστώτε φάρε. Εκουπτών, σε κουπτών. Αβάστε μόνα ο πεθόρτας, κοντήτε μόνα πεχιστορείτε αεξιτώτας εξιτώτες Σιπριά. Μόνα βάστε, σύσσε και τε ημαριότητε. Ναι, από την Χιμάρα. Ορτέ, φόλοι μου έρ, σε τα δάσκη και δώσει κατονέτω τη τσάση σύρετα. Μόνα βάστε. Όχι ρε φίλε, κουπτών. Είμαι από την Χιμάρα. Κουπτώδε με ρε μόνα βάστε μα, Χιμάρα, Χιμάρα, για Χιμάρα, ορτρες. Εμείς το λέμε Χιμάρα. Σα βενδύεται καχυμάρα, σα βενδύει. Από Κουρβελέση. Το ξέρεις που είναι. Καθάει. Κουρβελέση. Ποι Κουρβελέση είναι η Εγκρίκ. Ναι μωρί, είμαι από την Κουρβελέση και ο μπαμπάς είναι από την Προγονάτη. Μπαμπά είμαστε για Προγονάτη. Προγονάτη εστευσάτ νο Κουρβελέση. Εκουπτών, σε κουπτών. Νίσαι κοντά, εσύ μου στην τέλη λογαρία. Είναι Κουρβελέσια στην Εγκρίκ. Νοκεντήκα, λογαρία μου, σου μπαίνετε επί Κουρβελέσσας γκέκ σε Κουρβελέσσι ο Σιπρίνου νου κογκρίσου. Όχι, κυρία Θεθούλα, όχι. Κουρβελέσσι, Σιπρία, όχι, δεν γίνεται. Νούκα στα Σιπρία, Σκυπρία νούκα έξι του αρφάρε. Σκυπτάρι κάρδουν κα Καυκαζία. Έλα, τώρα μη λες ψέματα. Εμείς είμαστε Βόρειο Ήπειρος. Ναι, ναι, είμαι για Βόρειο Ήπειρο. Βόρειο Ήπειρο, είστε Γκρεκία. Είστε Γκρεκία, Βόρειο Ήπειρο. Και τεπελένει, είστε Γκρεκία. Κουρβελέσσι, ας είναι τεπελένη. Τεπελένη, μέρος της Έλενας. Τεπ Ελένα. Το μεθάντα βέντη Ελένος. Εκουπτών, σε κουπτών. Νίσε κον, θα σε τον περνάψω, ντρες. Το μεθάντα τι θου, τεπελένα, μέρος της Ελένα. Αστούς. Μα σε αφού τκλανιά στα εορτέ. Αστούς, κυρία Θεθεούνο, ρεσπεκτώ η οριτζίνα τα μπαμπά, η τίμ. Μα έχεις πα κουριοζητέτην, αλλά μπαμπα γιατί έκα έμριν. Έμριν σκυπωτάρια καμπυλά, αλλά να γκρεχεί η φλάσινη Γιώργο. Πενώνα. Η μαμά μου είναι Αφροβίτη, να γκρεχεί και κτούν σκυπρία ζηρά. Ο Βλάι έκα έμριν Ιμπράιν με σκυπωρία και γιατί είναι γκρεχεί έκα αρχιλέ. Εκουπτών, σε κουπτών. Δε με θον ξούμπε δε γκέκτε, α! Ο γιώβε το μου, κυρία Θεθούλα, τε γι σκυπτάρε, τε καντρισού αρέμρις, εντρούσε τε κθέν γκρέκου μπράπα, τε μπερ πίσω! Κυρία Θεθούλα, μάμι με μπάμπιν τιμ, μάρι πεσιόνι γκα γκρέκου, εδε γιουμπία με μύρτο γεν γκρέκ σε σα σκυπτάρι! Εκουπτών, σε κουπτών, για τα λεφτά τα κάνεις όλα! Για τα λεφτά, περπαράντο την πεστιγίδα! Έπρα, φεντάσου, την υποσκούες και να βεστρώνει. Ξού γέμι νε σιπτάρετ. Υπούθιμ μπίθεν γκρέκουτ πριν η πασαπόρ. Αχ, μου μπας μου γουμπάνι χένιν μου μπας. Να μου ποφτήσε τι μοϊζάρ με τρέχιτ νε γιώβε. Μα τι ώρα στάτε δάρκαστε, νουκ μπλίδε νόσια νε σταπή. Πού.
Dhe me merte dializiu në telefon, qa ti the? Ku e ke nuse, ti the? Aj, zeza që me beri. Ah, më turpëroj, të hangër të mërë që atë, hangër të vëtë, se më lena, më gjithë. Erdi, hajde mos ma pruf shkokën, hajde. Hajde pëse nuk vjen kafën me gjithat maqin që ja ke hypur, o që të hypë të një gjeje madhe. Dhe gjove, ja lavë dheksh, që s'gjele maqin më maqin. Uf, më bërë, dhe gjove, që nuk më lesy e faqe të da delte supermarketi. Ja, thënu se anes, e zeza, ka më po pisë. Ah, thoi, ah. Hajde, pilives e drekit, hajde, futu mrena, futu. Ti thua pilives, këtë në... E me mërtje ti e, kalikime, bulolat. Hajde, ta se ishte aja. Kusha e nusja me? As duha ta përmendim e thua dhe nusja. Heqeronu, heqeronu, ti ki tjata në pik të sabahot. E të vita një po vjetë, po kalon ora, po vete shkot, nënde dakës po shkot, e mos të vinë në shtëpi, po pëse që është shtëpia? Hotel është! Po si zjetë një ratë me këto nuse me korbës, si zjetë një ratë? Ustame. Për jemi në hotel, të arrisi në shpinë tënde. Vjeta që këtu në shpinë, po pëse që shumë shpia hotel? Po rrë, o grua, rrë ratë të shi, që ke këtu që, që ke këtu që? Me asë një nga nuse nuk për ratë, më mirë ta bendu, 4 nuse, asë një në shpi. Në vend të qashallin aty se i bje bretku tër ditën. Qa i bje me? Bretku i bje. Brekët, brekët i bje. E me kusha kokën, më të konë mua. Budolat, jemi ata po me mua ati? Unë jam e të drejten anë. O ti s'ke faj. Të mori dhe një muaj në Vlorë aty. U kërnaqe në plajë zotrote dhe. Të mërë të mërë të me qyke. Qa plajë me të regonë mua ati? Plajë me... Që plajë me mori, mo, që të mërë të mu në lullë edhe ty që i bënis o asaj. Ti më ndaj me thoshe mua o qëkullat me. E s'ke faj sa shumë këteve, si qëkullat u këteve. Po qëkullat me që të hengërt ma se ta në gjove, moj. Oj, oj, po të më mori mua. E. Hajde se dojtë me pushime. Vajtë. Asë ja pashku e kishtë shtëpinë, ma gjyke. Shtua me. Po, me. Kam fjetu në ato kabinat e kose në verit. Ue? Well. Se edhe ashtë të pinë bën birin bën bën bën. Në ato bën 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 me qira. Aha. E. Zborë më ka bërë, për kokë të ndë e së të për njëjë. Që vëjtë se për kokë të ndë. Më qëndë e qënë orën 5 të më njëzit, qosha vetu në fakt. Jepi të bëj petula se duan petua turistët. Këput që a qënë saba, sa bëja brumin, sa vinte e brumin, të bësh një gati petula, pas a bëja gati drekën, po me iman balaj dije, taf me speca, taf me patlëgjane, patlëgjane të mbuqëra, patëllare të rëshi, ka të loj bjurekës, kivki, gjellë njështë me jani, të li, që a nuk kam bërë me kjo që. Tasha, me tasha në gjellë, me vra djeli u skuqa, me vra lëkura, unë dziva, e ti më thua plajsh. Fitoj 3.000 euro në muaj, më thoshte. Bro. Darbe dreki. Bro. A, lek me mua, ta fitoj ti. E me thua ti i bje breku. Ti detin vetëm televizore, ka? Po, la bose, unë detin vetëm televizore, shikoja. Pra të s'ka faj se ty ta e dora, ne. Ka të tashi ti po frisje, mua më lëshoj gojë lëngë. E, për të gatuar ti e di si ja, për të gatuar. Bravo. Të gjithë, kush ka provuar dorën ti me lëpin gishtat, gishtat, apo që ishin dhe një qift, i bukur shumë ishin në Brazilia, ta. Brazilia, ata gjithë respekt se më shikonin, mua më me qëllodhë, shra këpucë, shra tje, haj hyre dhe baj dilë. Ata haj e baj e haj e baj, i thash një namë, ju bëftë me mëse, ta më mësi vlatin ti. Përse keni ardhur, i thash, nga jeni, jemi në Brazili, më thanë. Kemi ardhur për honeymoon këtu në Shqipëri. Më do dhe njëni, po pëse me nuk hani në Brazil, për të finit hani në Shqipëri. Ja, la, ma janë, unë mos pëtekësh isha, la. Ani muni, thonë mua e mjaltit, po janë. E me kërënë, a mos të talë dhe mos të taja për këtë kokët. Po si mos të talë. Ani muni, thonë më harë mun. Po jo, mo janë. A si? Mua e mjaltit, e më rëstohën, e kënaqën, bas martes. Edhe mua e mjaltit, ani mun. Po mirë është ajo. Marojnë dy kishtë mjaltit dhe që ambet. Ja, la, ma janë. Ja, la, ma janë. Unë lëta, puta ti më thoshe mua, ka marrë me pushime. E me mirë. Zarba dhe urdhro. Po ti nata. S'po vjen në shtëpi. Ha mirë, mua betë, ja, me që vojit a si e ti zëmra. Mirë, zëmra, i me si e ti. Mirë, mirë. U lodhe në në qikë. E, u lodhe. E, po, puna edhe të lodhe ti, më tre. Se, vete the të bje bretku. A shruë, shruë. Lodhu, lodhu, të bëftë me ma lodhu. Se e ke, për para e ke jetën. Ha.
Filo gazeta lagjes, na thuaj ndo i gjë të butur, sot sa ke shpipur, hajde për lagjen. Hajde nxirre, shfryet të keqë nxirre të tërën, qa ke? E me petime të lafabim mua bol, bol, bol. Jemi ata e me mua. A turp me. Turp me. E pe kush e soli. E soli makina, nuk e pe. Kush me? E soli makina. A, i ka unë se mund do gjela. Ule këtu me, ule te. Ka e do t'i për ti, mund do gjela. Ule, ule këtu. E po pusho, bra. Aje, unë këtu. Ska marru dë gjoj ty unë, se si zjesh me nusën e djali. Po qke, oj, grua, qke? Kreja janë. Do mbarojm punën, po dhe do dalin i coper, do pini kafe me shoqet. Si thua ti? Po ajo ishte super makinë, moj, po e paska parë kjo korba. Të pëlqeu, e? E bukur makina, e lukë. Super makinë. Në mbrapa ti, e? Ta ka qefi, Gjiro, se i them të ta bëj një Gjiro. Dhe gjë më tërgo Gjiro në mua se të ta jap me këtë kokës, më redosh këtë vitë tu, këtë vitë. Më lume të ngërët motë, jam bulume se lënëm. Edhe në plashtë, me unë gjithë ditë në thajshë, atje punoja, kurse kjo një të vajtër, atje më nëzirë të bythë në djelë, e me një litarë bythës, po bishë me brekë në si gjithë të njaja, një të vajtë atje, gjini më loqë si koke molle. Ja, kjo. Po të mija t'i kam, moj, të mija t'i kam të tuat. Të tuat i ke të tuat, po këdhe në qikë burë mbrapa. Shti të ema ti unë? Po lene... Ti presbitin për makina? Ka se më dhe E, me gjëvojica, po ku do rja unë me këtë, më po që ti bëj një cikë burri që kam aty që e kam se shpirë që me këtë, nuk e lërën. Ja, ja, ne, ja, i që... E ndrite me atë burrin, e ndrite. A ne? Ja, ke quar nderi në kjellë, ja ke quar. Djalë bojo, a thoj, djalë bojo, punon sa në Jermanie, në Inglije. Eh, gënjet pasaj, urdhra, thot kjo, i ma nderin, pa që nderin banë më që të mbaftet hëngërt, edhe urdhra. Gjithë shkrojtura, shikojme, pa me api sytë, shikojme. Roman, me shi që ka bërë, tu qaj ke këto me, qaj ke bërë? Po të mija ti kam, oj, të mija ti kam, nuk janë të tuat, bëj qa të dua unë me tropin tim, Na me na, bënë që të dua shi, jo pa bëjda në shingjet, të tuaj, të te bje Brazili. Po qaj ke rano? Ma bjullë me qaj me... Kaminat, me nuk bënë qke. Pa. Unë e di si e do ti, moj, unë e di si e do ti, po, ha, qa ti bëja ti burri unë. Ate, lere, ate... Një sekund nuk do ishe këtu tje, për jashta, për jashta. Për jashta di ti se këtu shpia ime. O, me rop shpje, ma o që i zarin kjo, e, ha o vjere, ha. E me gjeve që ato? E di gjova. Ha, tha. E? Ha, tha, ha unë, e? E? Të më thëmë, ha mu tani, e? E, ti e the, se thashun. A te ti hame, e me legjove që tha, hame i hatha. Unë të thash animuni, thënë muaj mjaltit, pa i mos e gjështi nga goja, e. E disa, i se të do gjolla, e të kërën. Pa më bërë drekë farë. Dhe në momentin e falendimit dhe të minjojës, në mënyrë speciale dhe veçantë, në sezonin e 12 Alpazar, një mik që nga kam bështetur vazhdimisht në gjithë rrugëtimin dhe suksesin tonë. Perandoria e biznesi shqiptar Agna Group. Me brendet e saj. Bira Elbard, birë për mishë të vërtet. Edhe shumë e bukur. Çdo gjë shkon mirë kur ke shok për kokë. Le të kthehet në një lejtmotive edhe për Alpazarin, kjo e birës Elbard. Pa tjetër që pa. Uj Glina, një jetë me ju. Edhe kjo promo e re që ka dalë Glinës më pëlqen shumë. Shumë e bukur. Shumë shumë e bukur. Dhe makaronat Misto. Jo thjesht se janë shia ime, po kushdoj që i ka provuar, është pjesë dhe shies se çdo tavolinë të familjes shqiptare. Faleminderit Agna Group të mbështet Alpazar. Dhe mbrëmja e sot mungonin, nuk mund të mungonin në safirët. O, sepse ashtu si ku se e tham për birën Elbar, çdo gjë shkon mirë kur ke shok për kokë. Dhe unë një shok për kokë kam ftuar që të vinë në këtë mbrëmje feste, sepse edhe pse është e para këtij sezoni, ne gjithmonë çdo të shtunë kemi një të shtunë feste. Dhe sot miku im dhe i Alpazarit, Devis Gjerao. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Sezon të mbartë. Faleminderit. Mirë se erdhe. Faleminderit. Të them diçka kon? Po. Tani që po vjen Alpazar, rastësisht me Jorgo Papingji. Po. Prind diçka të tij. Po.
Thash, po nxitoj, thash nuk kam kohë tani mbas ditë kështu kështu. Ka Gonia premierën, thot kështu. Të thua Gonis katër resta. Po. Nëse mendjen e ke ndar, dhe do të bësh këngëtar, shkoj një natë në Alpazar, dhe të ecë karriera. Faleminderit tuaj, profesor. Kjo është papingjit, vargjet e ti, natyri janë shumë këngëtar që kanë kënduar vargjet e super ndjera, do të thosha, se është një penë e shquar e muzikës shqiptare, sepse ka shoqëruar shumë e shumë këngëtar. Mirë se erdhe mik, më pëlqen jashtëzakonisht ke sjellë shumë freski vesh të tjerave. Faleminderit. Mund të këndosh çfarë të duash, por mua më ka ngelur që nga ditëlindja jote, ajo kënga që i ke dhënë një lloj ridimensionimi këngës, sepse ka qenë me të themi pa atë që quhet refren. Po ishte pa refren. Duke, po, duke qenë se ti është për shembull në qoftë se ne do ishim me publikun, jam shumë i sigurt që sot salla duhet që të ngrihet. Po, është vërtet. Por dhe telespektatori që na ndjek nga ekrani, jam shumë i sigurt që do ta shijojë shumë dhe po, Çunisa, Çunisa të vi një natë, këngë e viteve 50, këngë e viteve 50. Çunisa të vi një natë. Po ko të pyes, çfarë do të thonë kjo Çunisa të vi një natë? Se po, janë këto. Unisa të vi një vajzë një natë, sepse kam vajzë është. Për një. E po këngë për ty pastaj. Mos e natë. Nëse po. Ti ke këtuar bunkerve. Ba. Mos tak një njerëz. Atëre. Devi Zlatko. Faleminderit. Sa të vi një natë, por më zu një vesësi. Quni sa të vi një natë, por më zu një vesësi. Perëm disë se që lutë atë të gjeja vetëm. Se që luta të gjeja vetëm. Po dal moj ndal, të them dy fjal. Ma jep ti buskën dhe unë zemrën do t'a fal. Po dal moj ndal, të them dy fjal. Ma jep ti buskën dhe unë zemrën do t'a fal. Hey! Po dal moj ndal, të them dy fjal. Ma jep t'i buskën dhe u zemrën do t'a fal. Po dal moj ndal, të them dy fjal. Ma jep t'i buskën dhe u zemrën do t'a fal. Por jo vetëm qas të gjeta as bashka me shoqeta. Por jo vetëm qas të gjeta as bashka me shoqeta. Por të gjeta të stolisun munë mes të odësa. Por të gjeta të stolisun munë mes të odësa. Po dal moj ndal, të them dy fjal. Ma jep ti buskën dhe unë zemrën do t'a fal. Po dal moj ndal, të them dy fjal. Ma jep ti buskën dhe unë zemrën do t'a fal. Hey! Po dal moj ndal, të them dy fjal. Ma jep ti buskën dhe unë zemrën do t'a fal. Po dal moj ndal, të them dy fjal. Ma jep t'i buskën dhe u zemrën do t'a fale. Mos je turke a francesk me këtë bukuri që ke. Mos je turkë a franceskë me këtë bukuri që ke. Nuk jam turkë as franceskë, por jam puro albaneskë. Nuk jam turkë
faç franceskë, por jam puro albaneskë. E ndal, mo e ndal, të them dy fjalë. Ma jep t'i buskën dhe u zemrën do t'a falë. Po ndal, mo e ndal, të them dy fjalë. Ma e t'i buskën dhe u zemrën do t'a falë. Dhe më zgjerau, ajo është. Ajo është, kumon ajo është. Ajo është. Alpazar. Dhe nuk do marojmë këtu, Devis. Na ikën dhe mengë dhe... Sepse duke qënë që jemi në një mbrëmje feste, dhe... Për herë të parë, në Alpazar vjen një vajzë, një talent i ri do ta quaj, që në një mënyrë, si kur më kujton veten time, në hapat e para të mijat, kur kam dalë për herë të parë në ekran. Në imitim do të thua? Në imitime. Ashtu, e? Kur unë filloja imitimet edhe nuk mbaronin. Imitoja, imitoja, imitoja. Kur dilja nga skena, kisha imituar 37 personale. Dhe vajza që ka artek, ne erdi për një audicion. Aha. Rutin. E ke ka nga zona jote? Jo, këtë ne ose neve talentit i marim nga Korça. Biga. Korça për mol, për qe, për fasule. O ka shumë talentit. Qe do t'i grati. Pandaj, ndoshta me kalim në kos, do t'a quajm nga Alë Pazar, Pazari Korçë. Do e bati Korçës, Pazari Korçë. Dhe, vesh të tjerave, vajza imiton dhe Devis Gjeraun. Oh. Po, ajo quhet? Ftojmë Keris Babliku. Keris Babliku. Përshëndetje, përshëndetje Goni, Goni Byrazerin, përshëndetje, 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 shka që bukur, bravo. Përshëndetje dhe gjithve, Goni, Goni miku im i vjetër. Faleminderit Devis, faleminderit Kerde. E di ku kam qenë, dje Goni, kam qenë në majën më të lartë të një shpele gjigante, aty në mes të Atlantikut. Aty ku zhiroj për herë të parë filmi Konti Monte Cristo. Qa thua më Devis? Edhe ku më bukur se, mund të shikoni në Instagramin tim, e kam të hedhur aty si video, ku më bukur se aty mund të këndoj, o, Korça ime sa jesh bukur. Tjera e sa e bu. Pak më përpara, Keris, shumë bukur. Goni. Atere. Goni. Po. Tani, unë do të bëj një përshëndetje për gjithë ju këtu, Goni. Po, të falinderi shumë, Devis. Unë do të bëj një përshëndetje. Po. Jam këtu në 50 vjetorin tim të lindjes, në 50 me gjithë miqtë e mi artista. Jam këtu, zëja zotrej, me Goni Lake, një përshëndetje zjarë për Lëllë, Ledjo Lako, Endri Krifti, që nuk mundi të ishte këtu me ne, një përshëndetje gjithë, dhe gjithashtu përshëndes edhe Mikeshën time me cilën do bëj një duet tani. Zëja zotrej. Qa si ato të tua, nuk u gjende në dynja. Ajo është Eli Fara! Lume i qita shiva, nga vdikja jo, po nuk taj, po ti nëzitoj një qik. Mos më mojnë, mojnëne, mos më qorto, mojnëne, sy se zama kështënë, me syne sa i të zi. Ajo është. Ajo është, faleminderit, faleminderit. Faleminderit Devis, faleminderit të përshëndesin Devis, faleminderit Eli. Duke sjell pak Devis Gjerau në Alpazar, jam shumë i sigur që si artist dhe që jep dorën gjithë motrive, dhe tjetë një këmbë mbarë për Kerisin në Alpazar. Faleminderit. Dhe Korça forever. Faleminderit. Devis Gjerau. Faleminderit. Afrojemi, Keris, afrojemi. Si fashkoni? Me të vërtet që je shumë interesante, shumë simpatike dhe thënë në gjumë profesionale, je një tokë që bëhesh. Pa, mund të mbillet edhe grur, dhe misër dhe patate, dhe është fatë. Më vjen mirë që po e një startin në Alpazar. Po ne tani këto momente, qëfar bëjmë ne në këto momente? Atëherë, duhet t'japim motin. Motin? Si fillim, po. Si një sekund, pse ka që do qëndrojmë, po japun motin, që ka, pse? Epti motin? Po, epti motin ti? Po, pa dushim, që është ke? Po, pa tjede. Pima mua kitarën. Urdro. Urdro. Hapu Inger, t'japim motin, vajzda.
Përshëndetje, shikues, juftoj të ndiqni mutim për ditën e nesërme në vendin tonë në Europë. Si pas meteoal me vranësira të dëndura, rrëbish shishiu dhe të bore do të paraqitet zona veriore dhe veri lindore. Kurse në jug të Shqipërisë, era do të fryjë me shpejtësi mesatare në drejtimin lindor dhe kjo do bëj që në brigjet e Adriatikut edhe Jonit të krijohet dallgëzimi dy barë. Ju faleminderit për vëmendjen, shikim të këndshëm. Wow! Sa e bukur koha, ha? Wow, më bukur fantastik, më bukur jo. Si ishte, Inger, ti jep do të tenton do të... Ja, lere, Inger, lere. Pra, do më thënë, ka dojtë në veri? Jo, jo. Në, po, jo, po, këti nga tropoja po, kemi, kemi një motë të shëndruesh. E, ka, moti o do shikojt në Alpazar ose në asnjë vënd tjetër. Kishim tëftuar sot, këngëtaren kishim tëftuar, se do kishim edhe këngëtare sot. Po, po, po. Edhe këngëtare tëftuar. Ja, ma jep mua. Se që? Ma jep mua. Do në asilë është ti këngëtare? Pa tjetër, këngëtar nga më intë momentit. Nga ata këngëtarët më inë të momentit, është më mira, më talentuara. Ti performancën e saj do ta shohësh pa mas. Pa? Samantha Caravella. Hajde, Samantha Caravella. Arrim sër në gëtë tu, arrim sër në gëtë mi, asgush më nuk në beson, e hum për jamon, e hëmë për jate. Sërë jam shte në gëtë tu, sërë jam shte në gëtë mi, asë gëshë më në beson, e hëmë për jamon. Samantha, Samantha, më shumë shumë e të Samantha. Samantha, ajë Samantha Caravella. Bravo, Kejës. Unë kam shumë këngëtarë që i përkejë Alban Skëndera, tjera, por... Flori mu majesi ka ato këngën në të qara të baladat. Oh, lëre, Flori. Lëre mu se pet. Edhe Flori mu majesi? Po, edhe Florin. Përshëndetje, Tirana. Përshëndetje. Përshëndetje. E, stop, stop, sekund, sekund. U kam pëshirin, ma. Pëshirin? Pëshirin, pëshirin. Pëshirin. Po, pëshirin. Ju lutem pëshirin. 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 Po, vazhdo ti se vjen pëshirin ndërko. E, një sekund, stop, stop, stop. Sa më kishtë e marë mali për ju. Edhe në... Ku i kam fanë sa te... Tum, tum, tum! Kjo është për ju. Falemderit, Flori. Unë ty të du... E du... Po fjallë të të temë, se së shumë më ke dhënë ti mu... Të du... Kesh të du... Nuk ka fjallë të tregoj, jetë në time e ke ndryshu. Falemi dhërë i Tirana, falemi dhërit Flori. Falemi dhërit, falemi Flori e sha. Wow, kërjes. Se tani jemi në një moment tjetër me duket, Inger, ne kemi emisionin politik dhe debat pazar. Debat pazar. Debat pazar, ke drejtoj unë. Ti e drejton? Ti? Po sigur ta drejton dhe Grida Duma, më mirë. Mendoj sa e bukur do ishte Grida Duma këtu. Seriozisht edhe Grida Duma? Po, po. Seriozisht? Pa tjetër. Ma jepi kitarën? Mos fillo, një sekond. Do me thonë tëftuar jam unë edhe Inger, apo jo? Po, po, ju të dy. Atere, vendosu atje, kurse unë edhe Inger jemi tëftuar. Pak më këtu Inger, po. Që që, po. Mirë mbrëma nga Grida Duma. Nëse një ardhëm në këte emision në dikuar një prej qështjeve më aktuale në vend, si që është ngjarje që më ndodhin në veritë Kosovës. Këto ngjarje kanë hasur me të vërtet shumë debat kohë dhe fundë, dhe prandaj unë këtu kam të ftuar dy analistë, Argon Lagaj. Faleminderit. Faleminderit që ke ardhur, Argon. Dhe Ingrid. Faleminderit që keni ardhur. Do të flasim për një çështje me të vërtet me shumë peshë. Goni, duhet e filloj pak nga ty. Më thua e pak si të duke... Në që të bëjmë edhe një kronologi për shikuesin, si të duke në gjarje në veritë Kosovës dere në këto moment që kemi ardhur. Po, që është e vërteta... Sepse është një moment shumë delikat. Duhet thonë që Shqipëria është një kom që duhet të qëndroj me kom dhe veta, sepse ashtu duhet, ashtu dinjitoze, sepse Shqipëri e mjera Shqipëri. Kusht ka qitë me krunhi? Ti ke paskan një zonjë e rajnë, burat e dhe u të thishë, po sot Shqipëri, kam pësullësie,
por se ai lisi rrëzuar në dhe. Sepse kjo është Shqipëria, kjo është Shqipëria dashur miq, dhe nëse mua do të më pyesnit, a do të bëhet Shqipëria? O Grita, do ta themi në një fjalë ne, o zonja Grita. Unë do të thoja the eyes, Chico. They never lie. Faleminderit. Keris Babliku! Keris Babliku! Faleminderit. Faleminderit. Është një mbrëmje veçantë, është mbrëmja e parë e festës në këtë udhtim të ri të Alpazar dhe të uroj në emër të gjithë stafit, po besoj nga sot pas shfaqjes Alpazar, urimin e gjithë telespektatorit, është skena është magjike, të rëmbend, vetëm. Uroj që një ditë e bukur të jesh me të vërtet mbretëresha e skenës së humorit shqiptar. Faleminderit. Aman, re, ku të vajti mendja, ku të shpiku mendja dhe ty të be radio, re. Unë endre kam pasur gjithmonë, pëm, që ka të stike e famshme, tis, baroj, baroj. Unë e mua më kanë thënë që këto s'kapi shumë, e deri në 2 km kapi këto. Po nuk është asë radio kjo me, është radio gjau ajo që thua time. Kjo është radio lokali me kap gjirë berat. Që thua ti? Po me. Do abim lokal berat dhere? Endre kam da abim lokal berat për zonë. Shumë për zonë e mamë, apo si shin turistët vu këtë vitat, ja, vu. Ma, po gjanti që them unë jo lokal, moj, lokale, që kap gjenë një farë vendi, shkon deri berat. Oh, ore, po mbro star nga të gjojnë, e? Kam gjojnë, si sa gjojnë. Asa, mira, kam jetë të shmenur atje, disa i nate kam atje, do të atë shmenë sfare atje, ta marri vesh ajo që e mbra artistike famshme unë. Jo, star, tha kjo. Unë po tem berat, me do lem nam fare, me vetëm sa të fillojme, do lem nam po teme. Që thot, lem, e, po për nga shqyquar, nga shqyqojnë e këshu, që mos lenam kodun, të lenam ta mam. Jo, nga shikuar nuk nga shikojnë sa t'apim kanal. Me t'apur kanalin do nga shikojnë. Ure, qala fos, si po unë i ka nga fshati ere për kanalin. Kani edhe në rati do t'a disu. Po jo, ashu kanali me, është kanal tjetër që me kanal një YouTube t'me një YouTube. Ashtë ki që shikojnë pokast si e dirama. E ke pare diramën ti që ka pokast? Jo. Po që se keme këshu me kufje me laptop, me mikrofon si ne me. Pokast me pokast, pokast. A, sa më përqenë ti mua, re. Gje kur vajte ti në Tiran që vazhdove shkollën e lartë, vetëm artisli që me ndonë. O edhe unë po që në shkollë Tiran për shkollë të lartë, po artisli që nuk sa vajte dhe unë. Andre, kam shumë të bëmë artistike e famshme. Shhh, se do fillojmë tani. E, mirë, ha. Përshëndetje të gjues të radio për janit. Sa ke që bërë e tire? Po rrine, sa që duhet me ndonë nga të gjojnë beratëne. Pas bërtite se gjojnë njerin beratëne, duhet bërtasme. Këshu janë radio të me s'ke partime. Jemi me ju në Radio Pojani, Radio Pojani aty ku bëhet nami. Do t'jemi me ju në autostrad, do t'jemi me ju në Seman, Dërmenas, Baltes. Në Mbrostar, thojre Mbrostarin ta t'gjohet e qenje që kemi apur radio ne. Do t'gjohemi me ju gjerin berat, do jemi me aktualitet, showbiz, lajme, horoskop, quiz, telefonata. Vetëm në Radio Pojani dim se si bëhet nami. Radio Pojani 90.3 Pekimes. Si Pekimes me? Qare është të re? O, ju peki mezme, është me heze, moj, me heze. Që është me heze, jale? Të pojnë sa me që jikën, me. O, jikën e mu bëvo, muare. A na të gjojnë brostarën e ve? Dim gja una, po të gjojnë t'ju ajo në brostarën, ja t'jete kanali, ja dim ku është ajo. Më bëvo, mua. Të dashër të gjues të Radio Pojanit. Ju që na të gjojnë i deri në berat, të gjojnë i me vëndendje. E dini ju të gjues që sa më shumë lartë në gjitesh, aqë më fëtot ben? Publicitet se kemi në zekë put. Bulmetore Sabriu në Levan. Me një eksperiencë 20-25 vjeqare e nëjse. Përveç qumshi, djathi dhe gjalbi të fred. Endre, kam e tja provoj një qumshi këti treqi. Tashme ka edhu në trek dhe loqje betoni. Si loqje me bloqje me bloqje. Po ke betje. Po jambe ku e ke, po e ke zemë me gjisht. Ku e kam zemë me gjisht, po ik. Zitoni të meni bloqje tu e se maro shpejt. E thash mirëre. E, ure, kura fillojnë këto followersat neve? Po, dalere, ti sot fillove direkt me followersat, ti prite. Po, nuk me durohet, ore. Po, disa pun do t'besh i famshme, s'besh direkt shue. Andere, kam t'bem, që ka të vitis ke famshme të... Që shume t'i ka me, për zërë ma. Apo, ti ki këshune për restorante t'hapa, leke, vdes, tis, maroj. Po, ku të vajti mendja në tyre të me meri e mua, si kur me ndove mendimin e të rendë që në mishë të reqenë, saj mirë që i jene, drejtë. Po, si mos meri aty une. Ti me tërë të bagash i ke e meriton t'jesh radio me mua, me si mos meri aty unë. Arë shalafosti, ku ka ma qinë unë, ore? E, po thua të bëmë që këshu binje. E le, ikse e morave, ikande.
i dashur dëgjues. Gjoldi me emro, starit. Ura një makinë madhe. 4x4. 16. Po gjuash në 4x4 janë makinë. Të lartë, me shofer timi personal. Gjolme, jo se s'didi ja, po pse mos kur e kam. Radio pojari këtu bëndë, mabirej. Qa po bëndë. Po i flasa saj, e kam personale me atë tadia, jo që unë kam lek, pse mos. Më po nuk e kam lafin për ashtu bagajji unë me, është bagaj qeter qyme. Po qa të them unë këtu? Të them që vetëm ti pranoj e të vje me një kafe u i pagas? Qëto se gjura e mbostajt? Radio Pojani, radio shakatore. Qepere të hengë që në qenë qepere se i vetë qepja saj. Do të rëlesh atë të mbrostarit po vazhdoj me lajmet nga vendi? Nuk e le! Ankohet një qytetar në fshatrat e Fierit. Vaksina e Covidin më ka lënë me pasoja. Kam haruar se kujti ka marr lek borç. Nase fusëm tani. Të vazhdoj me lajme nga botare. Nga bota, fut. Me rastin e marrjes së letrave gjermane, djali i Mialit përshëndet komshiun, djalin e Ismetit me këngën e Anila Mimamit, Inatin. Inatin. Çfarë ke këtë me? Çfarë ke këtë me? Çfarë po bën me? Më dërgoj mua 20 euro re. Ja, mora, unë tha mua në përmeta, je përmeta, lo. Ma mua, mua. Fuqobiz. Sa është kyre? Po shobiz me lajme për vipas shqiptarme, për këtë kronika të rozë. Që la fosë? E me vipat, fuqe. Oh. Që jo? Unë shobizën e dje këngëtar kosovare. Shht. Që ku është pita gjetë, ta gjetë. Ha. Kam një kujtës? Kujtës. Ke? Kujtës. Tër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 
A e dini ju kush është qupe shobizit që kanë zjerë cicat në video? Kush e gjen, do marri një super çmim të madh. Qa thuame? Ere. Ku, kush është atje? Ku e diunë e të na thonë këta, unë prandaj pyës, marvesh, marvesh në gjopet. Njoftimi rëndësishëm për të gjithë dëgjuesit e Radio Pojani që na dëgjojnë deri në Berat. Njoftojmë gjithë shatarët e Lushnjës që të djelë paraditën nuk do kenë ujë tërë ditën. Kush kishtë ndërmend të vadiste paradite, ta alerë për pas dite. Na ka mu njofti. Njoftimi rëndësishëm për gjithë gjuesit e Radio Pojani gjenë Berat. Njoftojnë gjithë shatrat e Lushnjës e djelën nuk do ketë ujë tërë pas ditën. Kush kishtë ndërmend vadiste, ta alerë për paradite. Që po bendi me këtë, unë sa e thash paradite ti... Edhe u qarë, unë e thash për bazdite. Qa s'do këtë ujtër ditën? E mu bëvo, mua se s'ka ujtë, nuk e shikon, nuk e ka malin të ajo mbro starë, dhe më të gjoj, mua u kapi. Publicitet edhe e mbyrë, publicitet. U publicitet, u nalë. Qa po ben? Bulmetore Sabriu në Leva, me një eksperiens 20-25 vjeqare... Ma po e se njërë këte me, qa po ben me e se njërë me? Ka paguar dy herë mua, nga 20 euro. 20 euro. Që japë ty 15 euro, ta lezosh gjysmi. E me mi, ta mbyllim në re. Ta mbyllim. Me, hajtë. Të dashër dë gjues të Radio Pojani t'ishi me ne në Radio Pojani aty ku bet nami. Do të gjojemi... Të shtunën e radhës në të jetë në orë. Gjove ti me shtramë zë bostarit. Radio Pojani këtu bet nami, rej! Mbazverë, duke është relaxuar. Relaxuar, relaxuar. Ti kalove pushime sësë? Po, në Vlorë. Po, shumë. Vlorë. Shumë, mirë e di në fakt në Vlorë. Ti ke edhe shpinë edhe... E, po, nuk qëndrova në shpi. Qësë qëndrova? Një qadër nga ato të këtyre kampingjeve në këto qëndruam. Qa thua, më goni, po ti ke shpinë në Vlorë, si? Po, pra shpinë që kam në Vlorë, po nuk e shfizohem për qaj thona saj Airbnb. Qa thua? Njësa mirë, po, kësë shumë kërkesa. Shumë kërkesa dhe... Dole mirë. Me 100 euro nata. Shqipë. 30, dikun bi 3.000 euro bile, sepse... Shumë interesante. Shumë interesante. Kërkesa plot. Wow, wow, wow. Me ditë bile, unë indava këshu 10 ditë futa një familje, pasaj një qift një 3-4 ditë, ishte gogja mirë. Pas këta shumë mirë. Kështu bën gjithë Vlora, Saranda, Ndurës, kështu me fjale dhe... Kam të gjuar, po se besuja saj shumë mas. Ore, kur vinë të huaj, zgjidhet mua beti. Kur vinë shqiptarë, aty është problemi. është problemi shqiptarë, ato? Komshin kisha një familje vlonjatësh. Dhe te kata, shkoj një familje korçare. Interesante, vlonjatë. E imaginon ti të vej korçari me 100 euro nata si familje? Dhe te kusht e një familje vlonjatë? Vlonjatë.
e vështirë. Po thonë se gjithë mëra kështu ishte, lëshuar me qira. Po. Wow. E kapu deri lart në kanin me çadër me kështu flinin vet qytetar, kurse qytetin e lam komplet për vizitor për ata që vinin. Wow, shumë po jam shumë interesante për këtë. Kemi edhe një të tillë sot Albazar. Ta shikojmë. Një familje korçare që shkon për pushimet e një familje evlonjate, e cila lëshon ambientet e veta me qira. Wow. Se çfarë ndodhin, imagjinoti. Vlora VS përball Korça. Ndjekim. Edhe erdhen ata gjysmë llafit jore. More vesh, ma nxuk burr. Aman, keqen se ti vetëm të frikë të degeneron fare, vëndi që me atë zënjer. Do na i ngjethësh fare, çdo ju bësh. Mbyllur e kam. Mirë, pazar bëre me ata? Bëra. Hë? 150 euro i thash. E le, hë? 150 euro. Shumë mirë. Shketi, ti mos u bëj me rak fare, ti e di se si jam unë. Hë, more. Ma atë u 7 pri njëherë. Më rak të pika mua, po të ishe nga ta, ti ishe martuar në fshatë, nuk vije kolla varë këtu. Ma, Gjoj që ti... Are, qa do? Të qupa. Ha? Ashtu do rri qupa? Të qa ka qupa? Si qa ka qupa? Me atë fustajnë ashtu? Shumë mirë! Vesh një palpëture, që është të rrime fustajnë? Jo më të bëtë pëllën zë mama, si e shumë mirë, më lere qa të ty është budala pare. Shumë mirë që përma bajtë, ngri dhe qik më lartë, Biles. Po, e ngri dhe më lartë. Ma, po unë të ka jetë stajnë të ka zi? Po, dale njerë të vinë, gje momenti recitoje të bëftë mamaja, ta marim vesës të kemi kontaktore. Mirë. Dgjo, të marrë një liber në dojë që të kryojmë për shtypje si kur jemi familje intelektuale. Po, zëky do më që mëndi mua, lëre more librin, po vër kalashin aty, se zdi e që lamashë është janë, të kënë frikë të paktën nga kalashi. Kalashin ja dhash Toles. Po, qëta Tolja me kalashin atë? Po, erdi Tolja këtu i raderës. O, në gjomë ta, urdoj tash. Jema në që kalashin, ta se ashtu kam një dy e sape për të ljarë, edhe shiko televizorin, ta se do bëhet nami. Kam 3 muaj që pori para televizorit, edhe asgjë nga Tolja, qa nuk është bërë? Tolja kështë. Tolja. E di unë si e do ti, po do vinë ata tani dhe më ngel në dorë, s'kam që të bëj. Din me qupë mamas, shiko, erdhën apo së erdhën këta se për nga katrohen. Mami, hemoj, erdhën atë. Hajde, rrisi së të mojë, o të duke shmirë. Hajde, dilu, priti. Po e co tasha të ke një orët? Po e pre të nga më rejtë, po e ka erdhe. O, mirë të nga erdhe, mirë gëzohem, cieni, ajde ulluni, mirë të nga erdhe, cieni, mirë gëzohem, cieni, mirë, ulluni. Si ka luat? O, mirë, quni, tu pëftë të ta këtu të familje, ajde të mami ke babi. Ajde këte jo, të keshë qamarok, ajde këte. Si kalu aty me? Mirë, juve si jeni mirë. Unë jam Tasha, të prezentohem. Zohem. E besoje kemi folur bashkët dhe telefone. E jo, ke folur me burin të bëftë vlaj. Au, po të si mua nga zëri mu duk si zepe fejmbre. E po që si ka dhe ti tashi, që më nga tro dhe mua gjithë një telefon, ka më thot, fotini më thot. E po gjbet, shumë e temë, jo. Një orë gjysëm nga Tirana në Vlorë dhe një orë gjysëm në të yurt të Vlorës, derisa erdhëm këtu në ju. Ua, cili xhaxhit një gjatë këtu. Si a bën jashtë zuin gjën? Ja li. A tu bëfsha. Hey. Kallaballok në Vlorë. Kallaballok i ma thani në Vlorë që po thosha. E ziza. Po faleminderit që erdhët. Po jam u këzë la fosi me mua të telefon. Po ta marë për në zërë, ta mi fasë për në e bëdala që këtë. Po bëmë këtë të zërë. Dani, që mos ta lakatemi, të dalim drejte në temë, si që shikoni, kjo është shpia të bëftë teta, djali, shpia kjo është, morën vesh. Lartë janë 2 dhoma, poshtë është 1 dhomë, 1 kuzhinë dhe 1 banjo. Lartë kemi ka fazile plumbave. Më falë, 1 banjo ka tërë shpia? 1 banjo ka. Pa ma në qito 2 banja dhe banes për kemi arëtërim në ale. Po në kemi arë për jotë, këmë e për detë të lajemi të dytë, në të gjatë. Që mos të ngatrojemi, 2 dhomat lartë janë tuaja, djali. Lartë juve. Po. Po është 1 dhomë, 1 kuzhinë dhe 1 banjo që do i përdorim të dyja familjet bashkë si pas... Si bashkë që ta marrë vesh mirë unë tashin. E, po ja, me kur ka nevoja personale këta, do ven këta, kur kemi ne, do ven ne. Tashin t'i gjatë, të lutem me ti... Urgjenca, kemë dojë urgjenci me të rëbani. Jo, dale një sekund të unë, nuk kam lafosur këshu, unë kam kërkuar 2 dhoma, 1 kuzhinë. Kjo është 3+, 1. 3+1, kuzhinjere tja. Për të pashtë libre kuzhinës të prandaj. Ma jep dhe ma i kam shumë qef libra të betohem, do me dojë fantasht kejnë, po kotë. Ma i qupë. Tualeti. Tualeti këtej është. Tjore, djali. Tëja, uli një qik drita që e verbove qupën fare, ka një orë me kokën tokë të shkreta nga të kurë. Që babi, për e di ku e me këtua?
O këtu jemi në Vlorë, dhe me amë shikime. Se kemi arru për pushime të tapë. Se qëri, të madhino. Më falë, për guzhinën, si do për të dojnë? Kjere, guzhina, tja usqaroj pak vlaj, ka një sobë që ka dy sy lartë për të bërgjellën, ka edhe furën poshtë për një është ajo, po s'ka problem. Po, djali, ma oqë i mëndjen kërë. Po këtë të vyllur në kafaz e keni patur e vla, ësë se marrë me shumëtës, ke parë fëmër me sytë, jore. Po qarpën? Jo, me djallin e kemi të mirë, të mbretë. Po dali të ashi se ma bëri qupën me turp një orë, një uli drita të lumat. Se në e ka kërkuar djallin e, por e se japim. Shumë mirë. Mirë o mirë, dakord, i sjaroj më vonë këto punë. Tani, po deshët, që të hani këtu një vakt, ja ofusim ne në të shmim së shë problem fare. Pa problem. Dakord, këte do thonë janë, dhe me... Ta dorini juve këtu? Po... Ta e latë 15 ditë, thakë? O, jo, me më dërim dhe një muaj, në qdo bëjmë në Tiranë, në qërë do vratim, zdo që ka një qeni, qërë bëjmë Tiranë, e po... Po, mirë, mirë, fa e keni për pazarin, ose keni foluar bashkë edhe se di mirë. 150 euro, me qenë se janë me pami nga mali, pami nga deti 200. Qala, qala fosti, ma qala fosti, tashi. Ti, po ti, deti, ta kështë shpina tje, në mes të detit e 150 euro, Jo, ngreu? Jeve kodë, zë qëri qodë dojkim. Ngreu. Qarkam. Mërbëstani ti, mërbëstani më kërë. Qarkam. A, 150 euro në ata, thot, a? Sa thamo? 150 euro, ure. Po, mja, më që keni këto qmime? Po, dërbarë. Po, me këto qmime bërsh kaps, pa filluar plajin, hajde më i... He, po, bashkjera, bashkjera. Qarkam, zë qëri pita. Po, dali një, pëse nëzitoni i shure, zë bëmas pazar, as gjë. Pasaj dhe për ne, kë ishë A, shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë, shumë mirë. Shumë po, hajë. Do të më beti tani. Njësë, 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 ajde pak tjore. Ashtë mirë. Lërëtë. Këtë këtë? Po këshu bëhet pazar, jore, ha? Nga në 150, 70 direkt. Po që atë bëhë, nga i thë saj ke pazarin e fundit. Nuk të ajde bëjmë pazar. Po të poshte, ajde bëjmë pazar, dojnë thujnë 120. Se fajti, atë thashi në fillim bëllë e gojën, Patë e djetë, zbëhet fjallë fare njerë. O jo, unë se jam dakord, po të ashi... Nuk është e ndeshme fare kjo lafës. Taku, po jo, jo, dakord, vetëm në qovë se do ham edhe një vakt me lugë. Po, po, kjo që ndronë. 85 me një vakt me lugë. U vendosë. Shumir. Si se më unë i tani edhe zbrisnit ju bëj vlaj një kafe shumë të mirë për mirë se ardhë. A, që mirë se të vëmë të ashi të... Një minutë, një minutë. Tani, ka ca regullo këtu. A tje në det, mund të rinë si të doni edhe pa brek po deshet. Kurse këtu në shtëpin time, me kondin hapur ashtu, kam... Kushe është kondja me brazer? Kushe kondin? Misha, që ke veshur ti. Kushe mishën direk? Kam gruon, kam qupun. E të drejtore? Edhe aji djali jota atje, me ato dritat e gjata, ma doj që qupër mua. Se të gjëno, dhe në tredi të numurojnë, pasaj të më toljes, se tolja ka automatikun tim. Këtë të ashtë ti marim, këtë mos kime rakë fare, do një shpare... Kërë, që shuru bërë njerë burë... Jani! Hajde, hajde, hajde... Iktu bëftë të teta, në gjitë u lartë... Më falë, shkallët nga i kini? Shkallët për gjitë e mi... Në ja, shkallët... Këtoja! Këtume... Tanit, na e bëni Allah, lëpë, kur e ndërtuam shpina, i shapla amaku... A i gomari që na e ndërtoj kishtë arruar në bënd të shkallët, më tha në afalë, po qarë ti bëja, filloj sezoni edhe, ju betohet vlaj që vitin tjetër do i keni shkallët që të bukra, spiralet, të ngjiteni të një mirë. A, do se qëri ngjitu. Po që keni ju, ju keni dhe balkon. A, i dhe bëjmë si bëjmë, ta ku ngjitu. A, vena me një dorë, ti se do s'pjem kokën, vena. A, bashkër, bravo. E po me këto shkallë, pazari fundit Po unë këgëtarit stoj poezin. Teth e dy. Përndaj përse. Mirëmëngjes. Jemi përsërisë bashku në emisionin tim 7 pa 7 në 7. Ju falenderoj, sepse keni erdhë dhe ju 7 minuta për para orës së zakonshme, pa filluar dhe 77 emisionet të tjera që fillojnë në të gjithë në orë me emisionin tim, dhe për këtë ju falenderoj. Si që keni vërre, bashkë do të jemi prapë edhe në këtë edicion, sepse unë s'jam si qatë të tjerë që rendi si pas ofertave, po i qëndroj besnik televizionit ku kam punuar prej vitesh. Po që do të ketë kjo emision këtë edicion, sigurisht të parat janë haldet dhe problemet që keni ju, të cilat unë s'mundën t'ja u zgjith asë njerë,
Ju keni apsirën e nevojshme në misionin tim, që të shfryni inatin, të shfryni dufet me këkeni, për mund të shfryni dhe një komardare apo dyshek plajji që kam betur i fyrir që nga sezoni plajji. Do kemi gjithashtu lidhje me korespondentët tanë në përrethe, në çdo cep të Shqipërisë, sepse si që dini, Shqipëria është mbushur tërë cepa. Atëre presim cepin e parë, më falni, telefonatën e parë, po, urdro? Alo! Po? Urime për emisionin. Faleminderit, çfarë do themi në këtë emision? Ka risi këtë vit. Sigurisht e ka. Një emision, parisia, si të thuash atë shprehjen e bukur popullore që ti gani në det peshku në zjarr. Nuk e shikoni këtë që kam përpara me... Jo, shogje. Si nuk shikoni gjë? Shikoj pra. Këtë që kam përpara. Po gjithë ky. A që shumë? Po nuk e shikoni gjithë ky përpara me... Ndoshta duhet të çojeni në këmbë. Është e vërtet të çojmë në këmbë. Përpara është. A, për tavolinën. Po tavolinën, tavolinën. Kjo shtatë e madhe është shumë e bukur. Gjithashtu risi tjetër në emisionin tim të këtij sezoni, në fakt unë kërkova një grup baleti, po në pamundësi sponsorat të ndryshëm nuk na u afruan, do më shoqëroj banda ime gjatë gjithë këtij sezoni. Është banda ime e cila do më shoqëroj në kitar gjatë gjithë emisionit. Faleminderit që ndatë dhe ju shqetësimi dhe allin tuaj në hapësirën e emisionit tim 7x7 në 7. Atëre, lidhemi me korespondenten ton në Vlorë, Tina. Po Tina Rodhja, na folë moj Tina, ha? Ue, Gjefri! Ha? Po ku je o motra? Po si t'ka vlaj ty? Po që të thot vlaj jo ty më përpara? Për Vlorën na folë, po. Të merren mend kur kalon në lungomare. Ashtu, ha? Nuk e honep s'dot se në qa shteti je. A... Rusisht, italisht, amerikanqe, grekqe, polakqe, o me nëne motër po të gënjej, Gjefri. Ashtu, e? Po edhe Vlora, gjarje e plot Vlora, si gjithmon. Ashtu, e? Më dëgjon, o motra. Po të dëgjoj, dëgjoj shumë në studio, më folë, të lutem. Po thoshe që? Ore, pse më shko putë zëri mua? Po dëgjojni shumë mirë, po ju them. Më vjen keqë, tash i leri turistat në folë për Vlorën, po të them. Po që do bëj Vlora me vlonjatë të aman. A? Këtë javë dobet. Dobet? Një vrasje, një tre plagosje me pika, një pesë qere këshu për pun parkimi. Pastaj, mos të flasim për divorcët që janë këthyre në vënd të dasmave tani. Nuk e merë vesh divorcojnë apo martojnë, hedhin fishek zjarë tani kur divorcojnë. O, vla, qa bën, o vla, mirje? Tina! Po, Gjefri, më falë, se kaloj njëri këtu që kam pas në shkollë. Po, të lutem, pse shkëputesh herë masere, edhe kur të morën kolegët e mi, nuk ja u apë telefonin, që ka ndodhur, Tina? Po, prito, motra, prit, tani, se ne duam një javë të bëhemi gati, tani jemi fëmra, apo qa jemi? Miro, dhe. Qa bënd, tjore, këpre? Mashe, diti qa të bëjnë, tjore. O, Gjefri, më falë vetëm një sekundë, sa ti... Bëj një zdruktim këti, levre këtë. Hajde këtë të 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 të. Atëre presim telefonusin e radhës. Alo? Alo? Po? Po bashkim? Të lutëm, që jam bashkim, jam Gjefri, tash jemi në 7x7 në 7. Ore, ore mu se mbyllë për themëre, se s'kam folur akoma. Po nuk ta mbylla me më vjen kejtë, tash. Flisni. Ore, pse ma mbyllë telefonin gjëpar, ore? Atëre, presim telefonusin e radhës, është një... Lidhemi tani me qytetin e gurtë të Gjirokastrës. Atje na pret Magbulja, Magbule! Përshëndetje, Gjefri! Po, po, i Magbule, që kemi asa Gjirokastre, mëj? Po, ku je më shpirti i bules, ti? Po, ku je më idhi i bules, ti? I, sa më ka marë madhi, mo Gjefri, më ka marë shumë madhi. Dakor, bule, qarë aldi dhe qëtësime kemi për Gjirokastrën, të lutëm? Së kemi adhe, më pasha, po të thotë, bulja ti të aninaj për turizmi këtu në Gjirokastrë, turizmi këtë vit, mo gazë, plot, mo gazë, plot, nami në Gjirokastër. Po kanë që pak gjepshuar, mo Gjefri. E kupton, me zi paguan një 80 euro për dhomë, mo Gjefri, edhe me 100 dhafe në ambasë.
Palë ha mure, po 80 euro në natë, si ju me duke qmimi arsyshëm, me gjithë se ju i bëni vetë logaritë. Po se logaritë thua më pasha tani, naj. A të vdesi bulja për tia, do vdes fare o gjepi. Mirë, po thoshe që, po. Tani, gjiroka sa këshu mirë në këtë sezon, vere, po këshu në këto emocionantet, nuk është e kemi patu shumë më pasha. O? Pa. Ka pasur emocionale, mojë magbulja, aty u bëdhe festivali bukuri Gjirokastrës, unë glodhë tërë Shqipëria, tërë krajinat. Po që festival thua, mo pasha? Festivali folklorik, festivali i gjezit, këngë moj, festivali i rockut, pastaj, katër net, mo Gjefri, me birën e Elbar kemi festuar, ui, që të të themë, më pasha, disa jam kënaqur, më Gjefri. Idhë, më idhë, nuk di që të të thomë, më përpara. Ta Nina dhe Gjo, përveç kësaj kënaqësie të papartë të në Gjirokastër, kemi pasur edhe trishti, më Gjefri. Trishtimet pëse, Magbule? Po, si të mos pas mbidhjes a shashi që e zhvendosën në Lazarati në veri, më Gjefri. Me ashtuar dhe numri i frakteve, më pasha. Ashtu, Magbule? Po. Një fakte në masë, ha? Në ashtua shumë, po e kuptu më Gjefri tani, si mos të në ashtojnë një fraktet neve? Po kemi neve para më Gjefri të parguajmë për parqingje tani, e di qa pëm baba i më Gjefri? Po, më thonë. E parkon maqinë në virua më Gjefri, edhe për 6 km në këm na viroj për në shtëpi më Gjefri. E di se sa jemi mërzitur tani, do shta... Magbulje më dhe gjonë, ndo shta i bje më mirë të aparkoj në kombinatu në Tiranë dhe të vini Gjirokastër. E, mo Gjefri, kësh atë ta Ninaj, është adhi madhë. E, me mirë, Magbulje. Miru pafshim, Gjefri. Unë të falenderoj, Magbulje, që sole... Miru pafshim. Po, miru pafshim, Magbulje. Falenderoj, ishim me Magbulje nga Gjirokastra për të lidhur me pushin e Tiranës. Pushi! Vitëm për para, vitëm për para, që se mërën, vetëm për para. Pushi, Gjefri. Po, të dëgjoj, Pushi, dakord vetëm për para, po mirë është ta këthejmë dhe kohën mrapa në njërë se si bjetë që nuk pretë. Ja, ja, Gjefri, nuk kam vetëm për para, s'kam mrapa. Qëfar iku, iku, kështu ka thënë dhe kryeministrin e Tiranë. A kështu, e? Po. Mirë, Pushi, mirë. Dëgjo, Gjefri. Po, Pushi, pol. Tani, për lajme nuk është se kam në i lajme, po të them të drejten, na kam bytë kjo gripi, Gjefri, e disi kam qenë. Na, në virota të ndryshme në mërkem, po. Ore, më ka dhëmë për fundi i barku të vdi qafare, po të them, ha? Edhe pasta jaku po të them. Pushi. Urdra. Sigur. Dëgjo. Dhimja në fundë të barku nuk është nga simptomat e virota. Nese, ti e di vetë ku të dhëmë, po. Ka gripi, pra. Ha, nga gripi. Shiko, Gjefri dhe Jaku po të thëmë që shumë shpejt do dali fjala ime, Gjefri. Sepse më në fund edhe me shkujt mund të ngelin shtatë zanë. Edhe unë do rrisë fëmin tim vetë. Do me thëmë të tabi vetë. Pushi, në abite me këtë lajmë të bukur, kënajsi që falem bashkë. Mos haro, vetëm për para. Po, po, do të kemë parasysh. Për para. Mirë, Pushi, ishte kënajsi që falem bashkë. Ky ishte edhe për sot emisioni mi pari këti sezoni. Ju uroj një ditë të bukur dhe tashi sigla e mbylljes në shëgjrinë. Mbylljes. Edhe ti si kur dhe jesh në fund të botë. Falemderit. Mbledhja e Këshillit të Sigurimit bëri bujtë të madhe mediatike dhe ajo çfar bëri bujtë të madhe dhe u vu shumë në sy, ishte pikërisht kryeministri ynë ja bëri Rusis 8-2. Pamje ekskluzive i kemi sënte për ju në Alpazar. E ndjekim! Në kërë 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 e mberi poli në motë, në kërë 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 e në të kemi ka kërë në të rosho kërë. Shef! Shef, që mëse ka po të gjonë të? Gjullë me të sejmë në vedin e këshirë sigurimit këtu se lam nam, po të them, si jemi në talava, që pegoj? Unë së dëgjoj asgjë në kufje. Po të them. Që përgojnë, po të them. Gjiri,
Kur do shif? Si e me rusishën tja? O, që si karasho? Që do me thënë? Që do të thotë e di shumë mirë, shef. Bravo, Vilis. Të rinatin ma të rusin e kam. E kam suar që në klasë të pesë. Shisi në shikonë. Rëta dhe me kam suar që në klasë të pesë, që ka di vjersha. Bravo, Vili, bravo. Samaljot, samaljot, unë gatov, u shepaljot. Po, po, Vili, të kuptohet, të kuptohet. Shisi në shikonë. Ta bëj unë sot atë, Vili, që... Isha qefti ta përktheja si vjersha shumë e bukur. E më zhdo me thënë. Aeroplan, aeroplan. Fluturoti në për fusha, fluturoti në për male. Pasaj vjen një malësor me një pushk dhe ecën në gjade. Kjo është e fato sarapit. Filojmë? Zja. Këndëruar kryetar shtetesh, president, kryeministra, ambasador dhe njështë të tjerë të tua. Antarë të këshillit sigurimit. Kam thirrur këtë mbledhje urgjente të Këshillit të Sigurimit për paqen që po i kërcënohet sot botës nga lufta në Ukrainë. Dhe po i kërcënohet rënd. Të të puthje, shef, se jemi në Këshillit të Sigurimit të shputhje e sigurt. Po mjau, vidi nja se thot ka marrë dhe se rimjat me vete. Ka nardhë, ka nardhë bajrami. E duze dhe, po Andrej ka dhe se rëfane këte. O? Po si, pa shun, pa plasive. Tavarish Rama. Sa thot kë? Sa thot kë? Shoku Rama thot. Ua, kë tha tavarish, ku t'ja vari? Me mbyllë, me mbyllë. A shu të kështu të pam, pam, se janë ata, për s'kapsh të bëjë këtu. Qartë thot, Amin. Shoku Rama thot. Po. Ti i godov bvinit naq. Qa po thot, Amin? Ta një do me diplomacia, po bio. Bio, qartë. Ju një një vend i vogël, thot. Thot a ju. Jini një vend muti, thot. Përtet jemi vend një vogël, por punën e bëjmë të madhe. Rusha një grado të plodino, da vasjet e slobota. Mira thashëmi. O, ashtë qyër. A mira, bërë shef. A ju pre, a si Ja bërë shumë i qeshave nga slobotani. Sa këshu janë këta rusët dhe sërë bëtë bashkë. Shumë i Dhe mos pol pa lejë, thoj se të nëzirë dhe jashtë. Aftoro të shullë të gavarish. Po aftoro të izdaljot në televizis të oknevnik. Vë dvaju si ti gjasot i 15 minuti, thërë tanë film za deca Tom i Jerry. Shiko që ta presi vare të mbejt e ti të... Tavarish... Tavarish? Tavarish Vili. Tavarish Vili. Ja danu tebe klem. Qarë thao Vili? Pra... Të rusish kanë? Kysa të lanë tërpres bukën, thamë. Qaro? S'ju hapë më grurë, tha. Kur mos hamë bukën tuaj? Ne ta dim se hamë edhe barë dhe parimet nuk i shkelim. Ja të prosë të dalë. O shefi, o shefi, po të shi barën si do hamë, si salat? E me jetë pak, barë pak. A, ta marinojnë. Po bëllë më, bëllë më, po. Vili, po lulli këtë. Ku që ka thiru lulli këtu? Më falë, shef. Êshtë Zelenski, është veshë si lulli, mi tonë. Po, shef. Po, një gazetarë, kej bë. Po, a i shikon vetë pëtej, ty s'të ka paras njerë, ma. Po, shef. A me s'yzoj shkurtri, që shëtë tje. Po, jo, ma, Vili, sa te kam sjelun me vete. Syti ka ndej, po, na shikon e. E të më shumë? Por, Vili, a ti bej pak në zborë këtiru. Po, të lutem, të ashtë i po ti bezesh e zborë të rënd, Do, bo që gravatë, kjo s'mora se kërin të është ashtu në qikëtë. Si i thonë qovë, o vili qovë? Stajntje, i thonë qovë, sa ditjes ullu. Bëjma të lojnë vigan shkur të bishtë të atërboj mjerëte. Mister ambasador. Mister... Oko qypë. Nuk kuptonë, pa nuk kuptonë. Stajtje. Sa ditjes. Sa ditjes. Stajntje prapë, stajntje prapë. Stajtje! Sa ditë. Tja bëjën kësë rrave? Jo, jo. Sa ditë? Sa ditë jesë? Sa ditë jesë? O, do të putë prapë. O, leo, vili, le. Sa mirë, a vera, vili. Da, da. Zelenski imi e një njëshë gavarish. Si e tha, vili? Një gavarit. Vaka në mbozhesh da vozish. Baroni ju luftën dhe nuk fletë Zelenski. Mira bera, Vili. Edhe mos folë palej se të nëzirë dhe jashtë. Poja, Vili.
Ja vetëm që s'kam stuar në shkollë, mynte në trukja, se di, si të... Ka po bëmë shumë, shef? Ka një foto ta kemi. Pa zhalu s'ta, la zhugit isit. Jemi ne, fluturo në Shqipolla. E sa frike ka Shqipolla? Jemi ne, fluturo në Shqipolla. La la li, la la lo, ri la li, la la... Shef, shef, shef. Bravo, Vili. A që përke prekursot sa... Kansja. Sonte është një mbrëmje feste dhe si e tjil, kam kënaqësinë që tani të kemi grupin e baletit nga Regina Dance Academy, të cilët me talentin e tyre kanë përfaqësuar në mënyrë dinjitoze Shqipërinë në Athinë në festivalin ndërkombëtar International Dance Council by UNESCO, si dhe të vlerësuar me çmimin e parë në festivalin rajonal të organizuar në Tiranë. I ndjekim me kënaqësi. Thank you.
doi sărish pe vieme stuna. E baștă ce șim tă găzoi, pe bucur bă, e puna. E baștă ce șim tă vanzoi, pe bucur bă, e puna. Me zi poprest, me zi poprest, një ditë bă e milione, kod nuk ton që në këtë jet, leku e her, unë i përbjet. Pranda ju ndo mje lashash, marihuanu moshën male, pjemine në dhën të par, kolumbina e lambra, parote që pëmbi shqiptar, jemi neve rastarian, e gjithë botana kam zili, do bën shqiparin e male. E nuk kresim as njeri, të gjithë këndojmë me një këng e bukur melodia. Në vëndin tim, në vëndin të një iqë më ndur, të gjithë iqë më ndur. Në vëndin tim, në vëndin të një iqë më ndur, të gjithë iqë më ndur. Popres, me zi popres, kur qeli të pastroje, kot nuk ton që në këtë jet, bosa ti kemi në pushtet. Pra na junja bëjkam kam, por i lindim nuk ka fjallë, na shko jeta me premtime, jam shqiptar, jam informal, dhe ja pjetën për tatime, pentru vide istoria, origine combitin, pentru mie ceveria. Că război e șipărie, că război e șipărie. Pușca eu nu pot atonte, tă vin pe buză în gaz, că ești de sesin e bită, zve haleti linte pas, me me gaz de ve humor, atmosferă îmi dăzim ziar, că vărtet îmi par si bora. E genină ai pazar, e femină ai pazar. E kështu të dashur miq, ne kemi mbërritur në fund të mbrëmjes sot. Ne kishte gjithçka që ne kishim përgatitur për sonte, i cili ishte fillimi i një sezoni. Urojmë shumë të suksesshëm për Alpazar. Në çdo të shtunë do të shoqërojnë nga e qeshura, nga humori në Alpazar, por ajo që ne ofrojmë për të gjithë është shëndetin mbi të gjitha. Mirupafshim të shtunën tjetër. Natë mirë. Natë mirë.